Ky është ambienti ku pritet që në fillim të vitit që vjen të sëmurët me sëmundje tumorale të kryejnë kimioterapinë. Projekti tashmë është drejt përfundimit dhe infrastruktura dhe ambienti pritet që të jenë shumë shpejt gati. Në një pjesë ku pritet vendoset kimioterapia, janë parashikuar 3 bokse të ndara dhe 2 dhoma me 2 shtetër. Drejtoresha e Spitalit Vlorës Brunilda Mersini, në një prononcim për televizionin 6+1 Vlora, tha se ky ambient do të funksionojë para dite edhe do të jetë gati në funksion të plot në muajt e parë të vitit që vjen. Një sëmur që vuan me një sëmundje të pashërueshme, kanceri që për fatin tonë të keq janë evidenca në rritje, është një plagë sociale për këtë qytet, sepse ai sëmur për të vajtur të marrë kimioterapinë në Tiranë do kërkonte edhe një anëtar të familjes që ta shoqëronte. Dhe këto janë dy arsye të fuqishme që Ministri i Shëndetësisë Vlorën e vuri në projekt për të shpërndar duke qenë spital rajonal. Në ato ambiente të ish pediatrisë, jemi duke përfunduar një ambient modest, të ndarë në bokse që i smurit këtë prap intimitetin dhe konfidencialitetin e ti, unë e kam në kujdes të veçantë këtë gjë, ne po bëjmë një ambient me gati me 3 bokse të ndara, si dhe 2 dhoma me 2 shtretër. Është një ambient që është pak i veçuar në atë pjesë, gjë do të funksionojë para dite dhe shpresoj që do të jetë në janar, domethënë fillimi i vitit do të jetë në mos janari, se është buxheti, po muajt e parë të vitit do të jetë në funksion të plot. Drejtoresha e Spitalit të Vlorës Brunilda Mersini ka theksuar se statistikat për të sëmurët me sëmundje tumorale janë gjithnjë në rritje. Për të qenë sakt, unë nuk kam statistikat reale sepse janë sëmurë që vinin në Tiranë. Dhe ne nuk e dim sa të sëmur nga Vlora dhe në Tiranë për këtë arsye. Po duke ditur i statistikat në rritje të sëmurëve, kuptohet që unë llogarisë të paktën 3 deri në 4 pacientë, domethënë duke nisur nga 2 deri në 4 do të jetë numri që neve mund të përballojmë në ditë, edhe mund të jenë në ditë. Në fillim të vitit që vjen pritet që të jetë gati ambienti në Spitalin e Vlorës, ku do të vendoset pavioni kimioterapisë. Tashmë të sëmurët me kancer në Vlorë nuk do të shkojnë më deri në Tiranë, por shërbimi kimioterapisë do t'u ofrohet në Vlorë.